Zotin Sameti Drizi. Përshëndetje të nderuar, Zotin nga rasti të përshëndes me epitetin më të lartë familjen Suli për djalin e tyre që e dha dëshmor. Më ka pas fatin ta njoh personalisht Astrid Sulin në ushtrimet ushtarake në Burel. Ai ka qenë frymëzim për gjithë kosovarët se si duhet luftohet dhe të shporet nga trojet e Dardanis, Serbia. Përshëndes gjithë pranishmit këto strukturat ushtarake Shqipërisë, Kosovës, Kryebashkëtijakun, që unë këtu në Shqipëri një herë, dy herë mund vi edhe s'mund t'i njëtë gjithë me emër. Përshëndes bashkë luftëtarët, veteranët, invalidët, familjet e gjithë dëshmorëve, po ashtu Shëmsi Syle në përshëndes deputetin nga Shqipëria. Shëmsi Syle ka qenë komandant që ka dhënë shumë për çlirimin e Kosovës. Uroj që kjo shtatore të jetë një shtatore që do t'i bashkoj shqiptarët, a ne e kënej, u firit, ma shumë. Unë kam një lutje për politikajt e të dy anëve, Shqipëri dhe Kosovë, që Shqipëria dhe Kosova si dy shtetet vogla, nëse dojnë që në tarmën të jenë dhe të eksistojnë, duhet bënohet shumë për bashkimin kontar. Edhe njëherë, falënderit shumë të gjithëve.